David Cameron ka paralajmëruar Bruxelles-in se po përgatitet nxjerrjes së Evropës, Britaninë e Madhe, teksa shprehet i bindur se do të shërbejnë një mandat të dytë në Downing Street. Në një intervistë për The Mail, Cameron deklaroi disa ditë përpara se takohet me kancelaren Merkel, se nëse nuk merr atë që kërkon nga Bashkimi Evropian, atëherë është i gatshëm të nxjerrë vendin nga Unioni. Kryeministri tha se diskutimet e tij me kancelaren Merkel do të përfshijnë të shquajturat vjet të kuqe të politikës kombëtare. Sipas Cameron, këto janë zgjedhjet më të rëndësishme në gjenerata, një zgjedhje mes kompetencës së vazhdueshme ose fatkeqësisë. Nëse do të votoni për laboristët, duhet të siguroni se do të humbisni kontrollin e borxhit, do të rritet pasiguria në papunësi, shëndetësi e arsim. Paralajmërimet e kryeministrit britanik erdhën më njëherë pasi Partia Laboriste prezantoi programin e saj për zgjedhjet e vitit 2015. Cameron premton të reformoj legjislacionin mbi arsimin, si dhe mirëqenien brenda 50 ditëve të para të qeverisë së re. Me spekulimeve në Westminster për të ardhmen e tij politike nëse nuk fiton zgjedhjet në maj, Cameron është i vendosur të vazhdojë në Downing Street deri në vitin 2020.